Në kuadrë të projektit multietnik Shkolla të Sigurta, sot në gjimnazin Goca Delçev në Kumanov, kurse me rastin e festave të Krishtlindjes, qëndruan profesorin zënës shqiptar të shkollave të mesme si motrën nga ky qytet. Është kjo një traditë e krijuar në qytetin e Kumanovës për të vizituar moshëtarët e përgatësisë tjetër nacionale e fetare gjatë festave fetare. Në kuadër të projektit së bashku këndërdhunës në përshkolla, të cilin e realizojmë veç viti 4 me radhë, në gjimnazin Goce Delçe po organizohet takim me të gjitha shkollat e mesme, ku janë të kyçur të gjitha ekipet e projektit, do më thanë grupi nxënësve, prindërit, përfaqësues të prindërve, edhe të ekipet e shkollës, do më thanë koordinator të projektit. Qëllimi i këtij takimi është që të njihemi përsa afërmi me zakonet, me adetet e festave të Krishtlindjes. Çdo vit, do më thënë, kjo organizohet tek Maqedonët, ku edhe bëhet ndarja e kulacit ose paras, dhe aty që i bje paraja, vitin e arshëm e organizon prap festën e Krishtlindjeve, kurse me rastin e festës e Bajramit organizohet në përshkollat e mesme Shqipe, zakonisht kjo shkon tradicionalisht çdo vit. Të theksojmë se ky projekt tradicionalisht në bashkëpunim me policinë mbahet tash 4 vjet me rastin e festave të Bajramit dhe Krishtlindjes e Pashkëve.